Teritori i shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet në një moti i paqëndrueshëm me vranësira dhe rreshje shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 24 gradë Celsius. Era do të shfrymë një shpejtësi mesatare 1-9 metër për sekondë në drejtimin juglindor, çka u të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër, 17 deri në 21 gradë Celsius; Kukës, 10 deri në 14 gradë; Peshkopi, 13 deri në 21 gradë; Tiranë, 17 deri në 24 gradë; Durrës, 19 deri në 23 gradë; Kavaj, 20 deri në 23 gradë; Elbasan, 17 deri në 24 gradë; Berat, 16 deri në 23 gradë; Korçë, 10 deri në 15 gradë; Vlorë, 20 deri në 23 gradë; Gjirokastër, 13 deri në 19 gradë; Sarandë, 16 deri në 20 gradë Celsius.